Ju thash se do të rokasim diku. Me i pa dhomët e mi. Pak carit. Keni me i pa më vonë, se qysh ka me i bo. Shikojeni pa ku jam dole me në Kosovë tek Denfix, ordinanca e cila na shoqëron për të dytin sezon radhas në Fallship Show, një ordinancë tashmë që ka marrë një emër pothuajse ndërkombëtar. Vinë edhe shumë njerëz të huaj, si gjerman, si zviceran, si pa marr parasysh dhe i rregullojnë dhëmbët dhe buzëqeshin në Denfix. Shën e vetër në December, shën e vetër. Vazhdojmë të futemi brenda në klinikën e Denfixit të shikojmë stafin e punës, zyrat e reja të punës, ordinancën e re, të gjitha me rrallë. Sepse vërtet kanë bërë diçka shumë të bukur. Hajde me mua edhe të shohim nga afër, t'ju prezantojmë shqiptarëve në gjithë botën Denfix. Kombi të mirë. Ktu pa diskutim është recepsioni. Gjithmonë kur vi futem e pi kafe aty nëse këtu është vendi i kafes. A ka njëri këtu brenda? Ha, ju bof mirë. Hajde me mua pak të dalim të shikojmë pak lart sepse siç e shikoni ju si që shikoni, ordinanca Denfix gjithmonë rrinë full, full, full. Ja, shikoj e një e cila ka punuar shumë në gojën time. Si e? Mirë, ju si e ne. Unë jëmë doktoresha Forca. Forca, kelme e ndishtu, doktoresha shumë e mirë, pasha në anën ndashtë dhe mu po, po dhe bënë punën shumë të mirë. Për ndryshe, kemi në anën tjetër, se gjithë kjo staff mu ka po mrekullin gojën time, kemi këtu... Për shëndetje, doktore Edoni, Edon Salihu. Edoni i Gjilanit. Po, e pas kemi. Këtu kemi doktoresh Dashtu. Eda, nga Shqipëria. Po, nga Shqipëria. Si mund dihesh Eda, ti prej Shqipëri e ka? Mirë, shumë mirë, shumë mirë, shumë mirë. A spati e ordinancë në Shqipëri për erdhën? Ka, po, e shikon. E shikon gjërat, po si janë. E këtu tjetër? Asistente Gjeneta. Asistentja Gjeneta, një staf shumë i mrekullueshëm. Vërtet kam shumë respekt për këtë staf. Kemi një paciente në fakt e ulur këtu. Mund t'i dalim përpara kamerat, lutem. Nëse e keni bezdit, ju marrim 2-3 pyetje, po jo. S'ka problem. Si e? Mirë, faleminderit. Jeton në Kosovë? Po, në Deçan, ama jetoj në Zvicër. Zvicër si? Shac apo Gërnaç? Shac. Cilat pëlqen më shumë si shprehje? Shac. Ç'a mendimi ke për ata që na thrasin Gërnaç? Se di. Okej. M'vjen mirë që ke ardhur në Denfix. E si po ndihesh? Shumë mirë. Shumë vërtet. Me vërtet. Ke dhimbje, të kanë trajtuar mirë, kanë punuar mirë, janë sillur mirë, ke pas shërbimin e dur? Super se e dyta herë se po vi. E dyta herë. Okej. Ke bërë implante, ke bërë mbushje, ke bërë çfarë? Veneers. Okej. Ngjyrën e ke bërë të bardhë nga carit siç e kam unë? Bardhë. Bardhë, shumë mirë. Çfarë i thua klinikës Denfix? Shumë e bukur, shumë e mirë edhe gjithçka, kreçka në Zvicër, më ardh këtu. Krahasim me Zvicrën nuk është edhe shtrejtë. Jo. Jo, jo. Në Zvicër me dhomb që bën atje e ndrej shkret gojën këtu. Kret gojën. Në cilin vend në Zvicër? Kanton Glarusit. Glarus. Po. Super, Glarus, doktor Agron Abraçit, përshëndesim. Përshëndesim, gjithë të mirat. Faleminderit. Shpresojmë të jemi në Zvicër. Inshallah. Gjithë të mirat. Faleminderit shumë. Stafi mrekullueshëm, ju dua shumë. Faleminderit. Kalojmë te pjesë tjetër. Sa për t'ja u vërtetuar, kemi pacienta të huaj, se di nga, por janë të huaj, më duket. Halo, mitenant. Deutsch? German, Swiss German, Romanian, English, whatever you want. Yes, of course, I speak English, ek put in mes. How are you, Alice? Okay, in Denfix? Perfect, it's very nice here. I think it's the best Praxis I've ever seen, really. You think? Really, yeah, it's really nice. It's not like in Germany. The German things, they are small, but here it's big, modern, very nice. Is this a first time for you here? Yes, and I love it. Okay. Hera par për një rumun, gjerman, angleze, ku t'ju në që ishte në fakt në origin, you are from? I'm from Germany, but I'm half Romanian. Okay, halb-halb, other? Okay, tip-top, gjus Romania, gjus Gjermane. Besoj shqiptare, po duke është në sy. Si e? Mi fam dit jo. Si po kalon? Mi e shumë. Hera par më të në fix? Po. Me rekomandim? Jo, jem kënë këto, i kom pru do kolekti mi kënej, e që tash jem më dhone, të më thonë jem arë ekstra për Gjermanis kënej, mi bodhamt, edhe kështë që jem. Shoku jot është? Mustaf, how are you? Fine, you? Ok, po të në këtonë me pa Mustafën më mirë. You are single, Mustaf? Yes, I am. Yes, now you have shans me dhejt një shats. Call me on Instagram. One shots for Mustafa from? Huh? From? I'm originally from Turkey. Turkey, yes. One shots, was shots brukstu? Was?
Achso, ich habe gar keinen persönlichen Typ. Alles. Ruft mich an. Okay, tip top. Ich suche mir punen Dentfix. Ich nachschau dich gerade, Doktor. Bist du zufrieden hier? Ja, definitiv. Definitiv. Ich liebe das alles hier. Die sind hier sehr, sehr nett und versuchen einem richtig zu helfen und das gefällt mir. Akak stur din anzen Germanio sind Türkei. So eine ähnliche? Nein. Nein, definitiv nicht. Dok sind die, Herr Dok, kur flasin kshu edhe tuhet për ty. Hi. Është një ndjenjë shumë e mirë për arsye se është kënaqësi edhe për mua kur ki pacientë prej jashtë edhe që janë shqiptar. E tash edhe më herët unë i falenderoj publikisht. Janë shumë mirë, sidomos janë shumë të respektueshëm. Imagjino, unë ndjehem krenar, imagjino Doki se si ndihet. Bravo. Freut mich. Danke vielmals, check in zgjidhje den fix. Vielen Dank, check in zgjidhje. Super. Ja, natürlich. Ja, super. Galat, përveç se rregullohet goja bursëshja, përveç se rregullohet goja bursëshja në Netflix, përveç se rregullohet bursëshja në Netflix, këtu ka edhe atmosferë të bukur. Futemi përsëri tek një dhomë tjetër ku Doki po kujdeset për një pacient, më duket. Pacienti jeni edhe ju, zotrim duket? Unë jam pacient, s'pari jam marrë me shokun, ne jemi të Maqedonisë dhe besoj që shoku do të dati i knaqën, me gjithë se shumë kohë e për cili unë e Denflixin në Instagram edhe tash pas këti shoku do ullim unë në atë karikën. Për cilit vend vetë në Maqedonaj? Prej Shkupit, jam. Prej Shkupit. Prej një lagje shumë të njofër në Qajer. Në Qajer jemi. A i knaqën me Denflix? Po, shumë jemi të knaqën ne. Prandaj vjen nga Shkupit? Po nuk vjet, po ndryshe edhe atje ka shumë, po kemi zgjedhë Denflixin si më i mirë. Kamrat lutem dil këtu, të marr pak pacientin tjetër. Zotëri, nuk pengoj, besoj një fjalë. S'ka problem. Si po ndihesh? Mirë që. Çfarë kemi po? Tash kemi me vënë protezën. Protezat kemi. Po, po. Pse ke zgjedhë Denflix? Kemi dëgjuar që është më i mirë dhe tash po shohim edhe në punë. Hera parë? E para po. Rekomandim. Me rekomandim për tjerëve që kanë nuk para me. Kanë janë dartë knaqër tjertë, kanë rekomandu ty, kja arti këtu. Pa tjetër, po. Bukur shumë. Gëzohem edhe shpresoj që do të ndash i knaqër. Edhe ti i Shkupit ti. Edhe unë i Shkupit, po. Bukur shumë. Doki, njerëz nga gjithanët e Shqiptarisë, nga gjithanët e Balkanit e Evropës, edhe tashi, disi që është interesant. Ka marrë emër Denflixi si me konë Netflixi, jo. Pa tjetër, normal, në qatë mendimimi, në qasoj rrugës. Netflix, Denflix, të dyja njësoj krasohen të shi. Si kalove? Kalua, tajni mirë. Mirë, falim dishtë. Fal, Arta? Arta Nitaj, po. Nitaj. Gëzohem, Arta Nitaj edhe kjo pacientë e ordinancës Denflix. Arta, pse Denflix? Pacientë kështu lojale e Dentfix nuk e ndraj asë njerë. Keni mujtë me po edhe veç farë ambienti e ka bu doktori. Është s'ka kosto. Shërbime që kryen këtu nuk kanë kosto. Ndjen shumë mirë si në shpinë time edhe nuk ka diskutim për punë që kryen me profesionalitet si këtu. Bukur, do më thonë përveç ambienti që vërtet e kanë shumë luks, Arta, je kënaqur edhe me punën? Shumë, definitivisht, unë edhe dhëmë t'i kam bukë tu, edhe nuk e ndraj asë njëherë. Pa i fokus t'luta kamra, hape gujnë e busqesh pak. Edhe busqesh gjithmonë. Shikon se qëfar ndodhë në Dentfix, të vjen busqeshja edhe nuk e vendos, e këna pas Arta zakon kur qeshim, me vendos duhe në gujnë. Po, vendos, jo asë njëherë mo. Ta, që qesim mo duhe në gojës, po përqeshim pa problem. Arta, të përshëndes, suksese. Merci, faleminderit. Komit mirë, ju jeni? Asistente. Asistente. Puna mirë? Shumë. E knaqur në Denflix? Te për shumë. Më vjen mirë. Kalojmë të i vend tjetër, shkojmë pak të sala kirurgjis. Se përsa atu e kom frikën unë. Kirurgjia mu më trejmë gjithmonë. Edhe kom dëshirë me ditë se si ndihet një pacienti në qofë se ka një pacient. Këtu ka pacient. Mund t'i dalim në qofë se ka mundësi t'i bëjmë dy pytje. Një pytje, një pytje gjys, ose një gjys pytje. A ka mundësi?
Okej, okay, si po ndihesh, apo ndihesh me tut ose me frikë sikur unë, apo je më burrnesë se unë? Jo, jo, s'po friksohem as pak. Kështu do me? Jo. Ku merr këtë forcë, këtë energji që s'ke frikë nga se implantet janë të vështira? Jo, gjithmonë kur jeni në dorën e profesionistëve, nuk ka frikë. Bravo, doktor Benit, përshëndes, është vërtet një kirurg shumë i përgatitur dhe i mirë. Dhimbte gjona jo? Jo, absolutisht. Hera parë që vjen dent fikse? Jo, kam qenë edhe me një nxirrje më herët, edhe kam pa profesionalizmin, edhe të u bazu në rastet familjare të cilat jenë trajtu këtu, kam pas besim, kam ardhë, kam kalu mirë herën e parë dhe është hera dytë që vitash. Jetoni në Kosovë, dikun jashtë? Jo, jetoj në Kosovë. Bukur shumë, më vjen mirë, shpresoj mos kesh dhimbta, shpresoj të ndash e kënaqur, besoj e kënaqëri, por... Doktor Beni, kirurgu im i preferuar, përshëndet shumë, faleminderit për punën që bën. Këtu kemi... Kush? Është Agnesa, asistentja doktor Arbenit. Agnesa, asistentja doktor Fejimit. Arbenit, unë punoj në salë. Më falë, si është punosh me doktor Beni? Knaqësi. Jam shumë e lumtur që jam asistentja e ti edhe mbi të gjitha që jam staf i Dentfixit. Shikon, të futëm pak te doktor Beni, kam bërë vetë 3 implante te doktor Beni, por doktori i mirë duhet të jetë pak edhe më të ndihmu tek psiqika, apo jo? Sepse vjen një doktor me gjylpona me kaçavida në dorë, po të fut frikën, por kur vjen një doktor me buzëqeshje, me pozitivitet edhe të çlodh një herë kështu psiqikisht, pastaj i bën punët e tjera shumë e mirë. Doktor Beni i bën këtë në fakt. Shumë faleminderit për respektin edhe për punën që bëni. Faleminderit për jurë se na keni vizitu. Faleminderit shumë. Komit mirë, shkojmë pak te pronari ose tek doktor Fehim Haliti që është këtu në korridor momentalisht. Doktor, përshëndetje. Përshëndetje. Si je? Mirë, faleminderit. Ti si je? Mirë, faleminderit. Lodhesh? Pak. Me punë mirë? Mirë, mirë. Ku preferon të bëj 2-3 pyetje, këtu apo në zyrë? Në zyrë. Komit mirë. Po vazhdoj me pjesën poshtë, po atë sipër si është pjesa sipër me ku jam pjesë punës. Nikosisht edhe pjesa poshtë e podrumit apo pjesa tjetër ordinancës, e cila i përfshin edhe dy karrike të tjera për punë, të cila shfrytëzojmë për gjitha. Po ashtu është edhe që jemi edhe një pjesë tjetër të zgjerimit të klinikës tonë për shkak të cila neve na duhen hapësina. Është pjesa tjetër e cila nuk janë veç e patve të duke punuar, është pjesa tjetër e ordinancës po, për shtesë. Për karrika shtesë. A, për karrika shtesë. Okej. Okay. Këtu jemi pranë zyres e doktorit. Këtu i keni pjesën, ku i keni dy karrika, të cilat i shfrytëzojmë zakonisht për zbardhime. Po ashtu tjetra pjesë dhe ana tjetër të cilën shumë shpejt do të asheni në vitin tjetër. Besoj për një 2-3 mujtë do të isheni edhe pjesa tjetër e objektit të cilë është ofër. Dhe aty jemi në renovim për shkak të zgjerimit apo krijimit të hapësirave të reja të punës. Po ashtu e kemi edhe këtu edhe pjesa tjetër ku është edhe rengeni, i cili është 3D dhe 2D, për fotografimi dhe apo radiografia, ortoponografia. Në qovë se së është imi asë jelë qatë bëshke, ja, nduke dhe imi asë, nuk e di, së jo, është një pacient tjetër, një Diana, mirë po është një teknologji e re. Ok, bukur shumë. Atërë po vazhdojmë në zyrën. Kërë në shikusit në pa pak e zyrën tonë. Po, kjo është pjesa e zyrësime, të cilën mund të ashojmë zyre për shakë se se shfrytëzoj gati korë. Janë pjesë të cilën edhe shfrytëzojnë ma shumë mishë të mi dhe kur kam kohë pak të lirë, mund të me shfrytëzu pak për një pauzë shumë shkurtë. Si është doktor të kesh një ordinancë, kaq me emër të madh, a është vështirë ta menaxhosh, apo jo? Falendit mas po që keni gjithë kohën për me ardhë dhe s'mujtë me falendronë fillim për shak të punës me pacientët cilën e patëm edhe është problem pak me milion pacientët edhe me vazhdo me intervista, po ta shemë a i lidhë dhe po mune. Falendit shumë mas pare për vizitën. Është shumë e vështirë në atë aspektin e menaxhimit, mirë po është shumë e lehtë kur i ke pacientat të hujë si dëmës që s'janë shqiptuar. Une knashna kur i kam të hujt me mirë për datat hujt të cilët janë me rekomandimet të shqiptarve që jetojnë jashtë. Unë e kumëtonë në intervjizë atyre mësë në lezët pa shqiptarë që jetojnë njashtë Kosovës. Në fakt, jemi forcë e madhe për vendlinjen tonë, si diasporë, pavarësisht se po në vendosin ca epitete jo të mira. Shatë si në konë pajtimin të me shatë, po kjo e fundit gërna që në galohë pak. Nuk e di, nuk kam fjalë për to, është diçka që mund nuk më ka pëlqyer prej fillimit, kështu që nuk e pëlqej edhe ta shetutja dhe më përdoraj. Unë edhe pse shumë pacientë për shembull me atë
termin humoristik, ma thojnë ai ngërnaqa, mu më vjen mërzi pse ata më thojnë se unë i respektoj shumë. Absolutisht, në fakt tyre njerëzve nuk do të më udhon hapësirë në televizion, por ne e përmendëm për shaka më tepër. Doktor, ti falenderove që kemi ardhur, por edhe unë të falenderoj publikisht se je për të dytin sezon rradhas bashkëpunim me Folship Show-n. Për këtë unë ndjehem krenar dhe ndjehem mirë kur pacientat janë të kënaqur dhe ke pacient tashmë nga gjithë bota, doktor? Po, është e vërtetë që ka për gjitha vendeve të botës, jo vetëm shqiptar, por ka edhe tuaj mirë, po ja, ata vinë për shkak të shërbimeve të cilat i krymi. Ja, jo e pa që është një staf i madh, janë diku 20 diçka punëtorë, se nëse një tarë vesh, janë një numër pak më i madh. 21 punëtorë marrin rrogat, mbajnë familjen nga doktor Femaliti, nga Dentfix. Po, e vërtetë. Bukur shumë. Ordinanca parë ka qenë tek AHK-ja për mbrapa sa e mduket. Tani ke ardhur në një ambient të ri dhe ke bërë një investim të mirë dhe të madh. Të ka hangër kohë kjo punë, të ka munduar pak ekonomikisht, je i kënaqur. Si shkon kjo? Unë kur kam filluar me punimet, po ta them drejtën, e kam nisë me shumë vullnet, me shumë kënaqësi, nuk e kam qyrë shumë shpenzime se sa është për me investu. Unë kur nuk njëtë nuk qyre sa investoj ose sa shpenzoj. Mirë po, unë jem shumë i kënaqën kur mundona me arritë dosende ose një hapsirë ose një ambient mirë ku pacienti njët rehat, ku pacienti njët mirë. Edhe nuk është me rëndësi sa hargjaj. Me rëndësi është pacienti me qenë i kënaqën edhe me qenë rehat në ambientit të cilë mundu mi o kriju. Bravo, kjo është diçka e bukur. Përveç asaj, doktor, ti ke edhe një shoqëri të madhe, tashmë dhe ke një klientel shumë të madhe të estradës shqiptare. Besoj që shumica 80%, nuk e di sa përqind të estradës janë pacient të Dentfix. Po, e vërtet, ka një shumicë të madhe, mund ta them, të estradës, edhe kam shumë raporte mira me ta dhe i përshëndes. Përgjithsi janë shumë të mirë, edhe kam kënaqësin me punu me ta, se e meritoj me punu, pa është një, unë nuk jo arrej kur se mendimin e tyre, pak edhe puna marketingut edhe jo pak, po shumë puna marketingut, edhe më ka ndihmu, po mirë, po edhe puna e ka ndihmu vetën edhe, ju mundun maksimalisht edhe mundun maksimalisht. Edhe ju thëmë edhe punëtorëve të mi, doktorëve dhe doktoreshave edhe asistenteve që pika parë është puna, pika dytë është respekti, se pak të dyja me zvetën nuk ka një sukses ma. Të dyja shkojnë bashkë. Në rrasë se ti ja kry një shërbin të mirë pacienti, shërbin të mirë pacienti dhe nuk është i kënaqën me respektin, atëherë nuk ka një sukses. Absolutisht. Do kjerë nga këta njërësit e estrades, artistet, a ka në një të vështirë që pak të lovë, fjalat lovë, në thojzat lovë, jo të lutëm këshu, jo këshu, jo po më dhem, jo po më kujdes, jo po së mdoli, jo po mdoli, a ka një gjo nga këta po jo? Jo, nuk ka një specifik, bile me ta kali shumë mirë dhe nuk ka. Problemet janë të pa evitushme, është shumë normal me pasë dikush problemi, mirë po absolutikisht janë shumë të mirë dhe shumë të kujdeshëm dhe shumë të respektushëm, sot që dhe mund vje marë ka njerë mundona mendoj që nuk jepi atë respektin sa e meritojnë. Doki, përveç ordinancës që ke bërë të shkëlqysh me shumë të mirë, a ke mënduar mu zgjeru me Dentfix, me pas në Dentfix tjetër, sepse Kosova nuk është e vogël, është e madhe, mos ka një Dentfix për në Shqipëri, në për në Kosovë, pose po për në Maqedoninë Veriore, a mos ke mënduar të zgjerosh si se tash ke marrë një emër të madhe, ky emër i madhe do të gjendet edhe më shumë, po jo. Unë nëse mendoj mu zgjeru, nuk mendoj mu zgjeru në Ballkan, jam në negociata për mu zgjeru jashtë Evropës, një pjesë tjetër. Do ta shohim, tash jam negociata, do ta shohim më vonë nëse vesh bëhet marrëveshje, atëherë do ta them publikisht. Po edhe nëse mendoj ose në një vend të Evropës ose jashtë. Mos më thuaj që do më na ardhë në Zvicër, doktor. Jo, një herë nuk e di, një herë ta shohim. Mirë po me kënaqësi. Po në Zvicër ja vlen kjo zana. Po gjithkund në Evropë ja vlen, kështu që me kënaqësi, sidomos Zvicër që ka shumë shqiptar dhe i përshëndes gjithë, janë shumë të mirë. Ke shumë klienta nga Zvicra, nga Evropa? Mës tepër më kohë nga Zvicra. Po, normal vla, se jenë Folship Show. Një gjatë ashtë, doktor. Kom respekt për ty, je shumë mbi gjitha e njëri mirë, djali mirë dhe njerëzit flasin mirë dhe për ty dhe për punën tënde. Po, mbi gjitha, doktori është edhe profesor në universitet, më duket, apo? Po, jam profesor në Universitetin e Prishtinës, japë diku 4 lëndë të cilat janë në pjesën e fëmijëve. Po ashtu jam edhe senator i Fakultetit Mjekësisë në Universitetin e Prishtinës, që i bën njëri i dytë faktikisht në mas dekanës.
edhe i krym të gjitha shërbimit jenë pjesë e klinikës, mundona mi arrit gjitha, nështë nga një herë me vonesa, mirë po, mundona mi dalë. Unë, qka s'ja dalë, edhe po mendoj, edhe pëse jem shumëri, mendoj që s'jem t'uja dalë, mu marë ma shumë e familje, që ke pak po mbrenë. Dy vajzat e mia të cilat i kam si drita, ashtu që me dhe grunë time, edhe familjen në përgjithësi. Po, pa tjetër ato i përshëndet ato i në randën e parë, si të mësë, vajzat, nanën edhe grunë time. Bravo, shumë respekt. Dentfix, qëfar do të thotë? Ku e morë këtë emër, ku shëngjiti këtë emër, apo... Kjo Dentfix ka ardhë qysh para dhe dikun unë që 10 vite punoj, mirë po ka ardhë dikun para 8 vite ju mundu diçka me gjithë shkurt edhe mirë edhe me diçë si qka. Dent është dentistri fix që dhe me thonë shërbimet fixe. Doktor, ka miliona shqiptarë që puna ndjekin Folship Show. Tjetin që jemi emision shumë i shikuar deri në Kanada, deri edhe prej Kine na kanë shkruajtur mesazhe. Jepi një mesazh për secilin shqiptar që puna ndjek këtë moment. Dua t'i përshëndes gjithë. Mos na lezet pa juve, jeni shumë të mirë. Besoni që pa marr parasysh jeni pacient mi as jeni. Unë dua t'i falenderoj edhe ata që janë pjesë të klinikës tonë, po edhe ata që janë pjesë të klinikës tonë edhe që s'kan me kon pjesë linjë. Ju përshëndes gjithëve. Mos na lezet pa juve. Ju jeni mrekulli. Faleminderit shumë, doktor Fejmaliti, të përshëndes edhe unë, të uroj shumë punë të marë, suksese, suksese ti ke normal, vetëm kryesorja të kesh shëndetin, të dhirat vinë me rallë. Shumë faleminderit edhe njerë për kohën. Triumf, hedher një sy Dentfixit, pas të e këthejmë në studio.